Poezi nga Konstantin Kavafi. Një plak, 1897. Në pjesën e errët të kafenesë së zhurmshme, mbi tavolinë i përkulur, një plak qëndruar me gazetën përpara pa shoqëri, e mes poshtërimit të pleqërisë së mjerë, mendon se sa pak i gëzoi vitet, atëherë kur kishte edhe fuqinë, edhe fjalën, edhe bukurinë. E di që unë plak e ndjen, e shikon, e kështu koha u kur ishi ri, në gjanë si të ishtë dje, ko e shkurtër, që e shkurtër ko, dhe kujton urtësin të kithoshte, nesër, ke shumë ko, dhe e beson të gjithmonë atë gënjeshtare, që farë që mënduri, tani kujton vrullin që përmbajti, dhe sa gëzim flioj, mendimin e pamënd të ti, për çdo rast të humbur, tani e përqesh. Nga të menduari dhe të kujtuari dhe shumët, turbulluar, plaku dramit, kokë mbështetur mbi tavolinën e kafenesë.